إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تداشم ليزر أوتوري أبو جعفر الطحاوي، اللهم شرف ثوت، ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتب المنزلة على المرسلين، ونشهد أنهم كانوا على الحق المبين. Besojmë në melekët dhe në enbijat, lajmëtarët. Enbijat janë lajmëtarët, si dhe në libret e shpallur mbi pejgamberët. Dëshmojmë se pejgamberët kanë qenë në të vërtetën e qartë. Melekët janë krijesa prej drite. Allahu lartuar i krijoi prej drite. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të vërtet ka thënë: "Khuliqatil malaikatu minan nur, wa khuliqal jannu minan nar, wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum." Melekët janë krijuar prej drite. Xhinët janë krijuar prej zjarri, ndërsa Ademi është krijuar prej asaj që u është përshkruar. Në Kur'an Allahu lartuar ka përmendur se njeriu është krijuar prej dherrit, prej balte. Kështu që melekët janë krijuar prej drite, siç e ka përmendur Allahu lartuar në këtë ajet Kur'anit. Melekët janë krijesa të mëdha. Janë një botë më vete. Janë krijesa që asnjëherë nuk e kundërshton Allahun subhanahu wa ta'ala. Ata gjithnjë i bindën atij, janë gjithmonë në zbatim të urdhrave të Allahut të lartësuar. Zoti subhanahu wa ta'ala bëri llojshmëri krijesash. Krijesa që vetëm i bindën, krijesa që vetëm kundërshtojnë, dhe krijesa që edhe bindën, edhe kundërshtojnë, edhe bëjnë ibadete, por dhe bëjnë gjunahe. Krijesat që vetëm binden dhe asnjëherë nuk kundërshtojnë janë melekët. Allahu lartësuar i ka krijuar vetëm për t'i bërë ibadet atij, pra Allahut. Vetëm në bindje të Allahut lartësuar. Asnjë urdhër të Allahut melekët nuk e thyejnë. Shejtani dhe pasardhësit e tij, pasuesit e tij e kundërshtojnë Allahun. Ata janë kundërshtarë të Allahut, nuk i binden Zotit. Nxisin tek njerëzit devijimin dhe lajthitjen, dalin nga rruga e drejtë, nxisin gjunahet, kufrin, mosbesimin e kështu me radhë. Ndërsa njerëzit ka për tyre që binden dhe ka që nuk binden. Edhe njerëzit e devotshëm mund bëjnë gjunahe të nxitur nga shejtani mallkuar. Kështu që kjo që tham pasqyron llojshmërinë në krijesat të Allahut, llojshmërinë dhe larmin në krijesat të Allahut të lartësuar. Allahu deshi të regon dhe fuqin e vetë, ndaj krijoj krijesat kundërta, melekët dhe shejtanët. Allahu lartuar deshi që të shfaqte mëshirën e vetë, ndaj krijoj melekët cilët i mëshiron, krijoj njerëzit, një pjesë të cilëve do të mëshirohen, po nga anë tjetër krijoi dhe shejtanin që do nxjis njerëzit, bën gjunahe, njerëzit do kërkojnë falje, Allahu do t'i falë me mëshirën e vet. Allahu shfaq mëshirën dhe mirësinë e vet.
Dhe këto gjëra nuk mund të shfaqesh ndryshe. Allahu do ibadeti. Ndaj krijoj me lajke të cilët i bëjnë vetë se ibadet. Dhe kemi ta sqaruar këtë punë dhe më pas me argumente, inshallah taala. Po nga ana tjetër, dhe njerëzit i vunin në kushte të tilla, përshtatshme për t'ia bërë ibadetin në mënyrë më të përkryer, më të përsosur Allahu subhanahu wa taala. Ibadetin njerëzit e bëjnë edhe në kushte vështirësie, edhe në kushte mundimi. Ibadet dhe Allahot është edhe tëubja, është edhe gjihadi, është edhe urdhërimi për të mirë dhe ndalimi nga keqja dhe mbrojtja të vërtetës, edhe balafaqimi mes vërtetës dhe të pavërtetës dhe përkrahja të vërtetës kur balafaqohet e vërtetën dhe të pavërtetën. Këtë gjëra ka bërë Allahu subhanahu wa ta'ala. Shejtani ka ushtrinë e vetë dhe nxit të pavërtetën. Allahu ka ushtrinë e vetë dhe kush është ushtria e Allahut? Janë melekët. Allahu lartuan ndihmon njerëzit për të vërtetën. E vërtetë do të triumfojnë. Ushtria e vërtetës pa pikë dyshimi ka për të triumfuar. Wallahu lartuari ka bërë këto gjëra dhe shfaqet pastaj ibadeti i xhihadit, sakrificës, durimit, bujarisë, mikpritjes, i tëubes, namazit, urdhërimit për të mirë, ndalimit nga e keqja, mbrojtja e vërtetës. Këto ibadete nuk mund shfaqesh ndryshe, vetëse në saj të ekzistencës së kësaj llojshmërie, ekzistencës së këtyre gjërave të përkundërta. Melekët e nxisin njëu për mirë, prandaj ne i duam melekët. Nëse shejtani të nxisin njëu për keq, do ta sqarojmë më pas inshallah taala se për punëve të melekëve është dhe fakti se i shënojnë punën e robit, e mbrojnë njeriu nga para dhe nga mrapa. Lehu muaqibatun min baini yadayhi min khalfi yahfazunahu min amrillah. Njeriu ka me lajke nga para dhe nga mrapa të cilët e urdhrojnë, e mbrojnë, e ruajnë me urdhër të Allahut të lartësuar. Por kur vjen vendimi i Zotit, caktimi i Allahut atëherë lan dhe i ndodh robit ajo që ka caktuar Allahu i lartësuar. Melek ka çdo njeri ka një shoqërues për me lajkeve dhe një shoqërues për xhinve. Shoqëruesi melek e nxit për mirë, ndërsa shoqëruesi për xhinve e nxit për keq. Kështu ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith të vërtetë. Besimi në melekët e Allahut të lartësuar është një prej shtyllave të imanit. Prandaj Allahu i lartësuar ka thënë Kur'an: "Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir." Amana ar-rasul, i dërguar i besoi Allahut. I dërguar i besoi asaj që është pallë ati dhe asaj që është pallë para ti. Edhe besimtarët i besuan shpallës Muhammedit sallallahu alajhi wasallam dhe librave të shpallura para Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Gjithë secili prej tyre, si i dërguari, edhe besimtarët i besuan Allahut, melekëve të Allahut, librave të Allahut, të dërguarve të Allahut dhe ditës së gjykimit. Muhammedi sallallahu alajhi wasallam kur ka përmendur shtyllat e besimit islam, të cilat ne përmendëm dhe në mësimin e kaluar, ka thënë el imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa bi rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadri khairihi wa sharri. Besimi është të besosh në Allahun, melekët e tij, në librat e tij, në të dërguarit e tij, në ditën e gjykimit dhe në kaderin e Allahut, se e mira dhe e keqja janë paracaktuar nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Besimin me lekët e Allahut të lartuar përfshin katër gjëra. E para, besimin e ekzistencën e tyre. Me lajket ka. Me lekët ekzistojnë. Kush mohon ekzistencën e me lekëve nuk është musliman. Ka mohuar një prej shtyllave të besimit. Pika e dytë është besimi në atributet e tyre. Allahu lartuar në ka folur për atributet e tyre. Janë krijesa për drite. Duhet besojmë që janë krijuar për drite. E dyta, janë krijesa të mëdha me krah, lëvizin me shpejtësi, ngjiten dhe zbresin. Këto janë disa atribute të tyre. Allahu lartuar thotë në Kur'an: "Elhamdulillahi fatiris samawati wal ardhi ja'ilil malaikati rusulan uli ejnihatin mathna wa thulatha wa ruba'a." Lavdia i takon Allahut të lartësuar. Lartësimi, lartësia i takon Allahut. Madhria i takon Allahut të lartësuar. Elhamdulillah, lavdia, lartësia dhe madhria i takojnë Allahut për atributet e tij të larta.
krijuesit të qiellit dhe tokës, shpikësit të qiellit dhe tokës, i cili i bëri melekët të dërguar, të dërguar me fjalët e Zotit, çojnë fjalët e Allahut tek ata që do për rrugën e tij, tek të dërguarit e Allahut. Dhe të dërguar me urdhrin e Allahut të lartësuar, dhe gjërat që i ndalon Allahu subhanahu wa taala. Uli ejnihati mathna wa thulatha wa ruba. Allahu latur krijoi ata me krah. Një tregues i madhështisë së Allahut të lartësuar është edhe fakti se ai që i krijoi melekët me krah. Dhe ata lëvizin me krahët e tyre, me 2, me 3 dhe me 4 krah. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam më ka folur për Xhibrilin alayhi salam. Ka përmendur se ka parë në formën e tij reale 2 herë me 600 krah. Kishte bllokuar horizontin. Sadan 'izamu khalqihi ma bayna as-sama'i wal ard. Madhështia, vëllimi për masat e mëdha të krijimit të Xhibrilit alayhi salam kishin zënë hapësirën ndërmjet qiellit dhe tokës. Pra 600 krah me një, dhe kishe zënë një hapsirë shumë të madhe. Gjibrili a.s. është kreju me lajkeve, si që të asjarojme dhe pak më pas, insha Allahu Teala. Me lajket, me urdhët të Allahut, kanë hapsi që të shfaqet në formë njeriu. Ndaj Gjibrili ka ardhur profetit sallallahu alaihi wasallam në formë njeriu, si ku se përmendët në hadithin e Ebu Hafsit Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu, që shkon tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me rrobat bardha, me flokë të zi, në formë burri, askush nuk e njihte, por nuk ishte as shenjat e një udhëtari. Ulet tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i vendosi gjunjët e tij tek gjunjët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, shuplakat e tij i vendosi mbi kofshat e veta, edhe pastaj filloi ta pyeste Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për Islamin, imanin, ihsanin, më në fund për kiametin, pastaj edhe për shenjat e kiametit. Një hadith ky mjaft i njohur për ju. Dhe ne jemi referuar shpesh të hadithit se është një prej haditheve bazë të islamit. Gjithashtu, me lajket shkuan tek Gjibrili, shkuan tek Ibrahimi a.s. në formë burrash, shkuan dhe tek Lutë a.s. në formë burrash, një fakt ky i përmendur në Kur'an. Atëherë, me lajket, me urdhët e Allahut të lartësuar, kanë aftësi që të shfaqen dhe në formë njeriu. Ne besojmë të gjitha atributet e melekve. Ato që përmenden holësisht në Kur'an dhe në Sunet i besojmë holësisht, siç përmenden. Ndërsa atributet e tyre të tjera i besojmë përgjithësi, që meleket janë krijesa të Allahut, kanë ato atribute që u ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Do të sqaroj edhe pak më pas inshallah utare se melekët janë robër të Allahut, janë krijesa të Allahut, i bëjnë ibadet Zotit, nuk kanë atribute hyjnore, ata janë dorë të Allahut, janë në pushtetin e Allahut, zbatojnë urdhrat e Zotit subhanahu wa taala, nuk meritojnë të adhurohen, nuk lejohet që të veshim atyre atribute hyjnore. Pika e dytë atëherë, besimin në atributet e melekëve. Pika e tretë është besimi në emrat atyre që përmenden me emër. Nëse ato të tjerët ne i besojmë në përgjithësi, ka një numër të madh melekësh dhe ne nuk mund ta përcaktojmë numrin e tyre. Allahu i lartësuar ka përmendur emrat e disave për tyre, Xhibrilit, Mikailit dhe Israfilit. Këta janë melekët më të mëdhej. Xhibrili alayhi salam është ruh, është shpirti, është kreu i melekëve. Allahu i lartësuar në disa vende në Kur'an e cilëson si ar-ruh, të nezëllu l-melaiketu ar-ruhu, zbresin melaiket me shumic men dhe Gjibrili, ar-ruhu në Gjibrili, alehi salatu wa salam. Gjibrili është meleku që ka sjell shpalljen, është meleku që ka sjell pejgamberve shpalljen. Dhe pikërisht Gjibrili a.s. i solli shpalljen të dërguarit tonë Muhammedit a.s. Mikaili është meleku i ngarkuar me reshjet e shiut. Ndërsa Israfili është meleku i ngarkuar me fryrjen në sur. Të tre këta melek janë meleket kryesor dhe janë të ngarkuar me jetën, me gjallërinë. Shpallja hyjnore është jetë për trupat tonë dhe për shpirtrat tonë.
Shpallja hyjnore jep jetë shpirtit, na ndriçon rrugën neve. Prandaj dhe Allahu i lartësuar e ka quajtur Kur'anin si shpirt, si jetë në Kur'an, e ka quajtur dritë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka krahasuar dijen dhe shpalljen me cilën e dërgoi Allahu i lartësuar me rreshjet e shiu të cilat gjallërojnë tokën. Parëshja e shiu toka shkretohet merr fund, apo jo? Po kështu dhe zemrat e njerëzve pa shpalljen hyjnore janë në errësirë totale. Zemrat pa dritën hyjnore, pa jetën që na jep Allahu i lartësuar, janë të vdekura, janë të shkretuara. Njeriu në mungesë të dritës hyjnore është si syri në mungesë të rrezeve të diellit. Po bëjmë pyetje shumë thjesht. A arrin që të shikoj syrin në mungesë të rrezeve të diellit? Nuk shikon dot. Pa dritë syri nuk shikon, është aparat i mrekullueshëm, por pa dritë nuk shikon dot. Edhe mendja është një organ i mrekullueshëm që të ka dhënë Allahu i lartësuar, po pa dritën hyjnore nuk orientohet dot. Apo jo? Dielli fizik bën që të shohë syri, që të shiron energji, bëhet dritë në tokë dhe shef syri. Sa do jaftë jetë syri njeriu, nuk shef dot pa rrezet e diellit, është fakt. Mendja nuk orientohet dot pa diellin hyjnor, që është Kurani, është udhërfyesi. Njeriu pa udhërfyesin hyjnor do të humbë në oqeanin e mendimeve, ideve, feve dhe rrymave të ndryshme. Dhe shikoni se si kanë përfunduar ata njerëz të cilët nuk bazohen në shpallin hyjnor. Për këtë fakt më kanë folur edhe herë të tjera, por duhet të ritheksohet. Duhet të ritheksohet sa më shumë, sepse shumica e njerëzve nuk i referohen udhërfyesit, thotë unë kam aftësi me kuptu. Pse duhet të referohen pejgamberëve? Pse duhet të referohemi librave hyjnor, thonë, kur njeriu ka mendjen, njeriu ka zbulu këta dhe atë gjë, ka po këta dhe atë gjë. Po njeriu sa do jaftë jetë, sa do i mençur jetë, nuk arrin dot gjej rrugën e Zotit. Nuk arrin dot të orientohet, të marr rrugën e xhenetit. Bëj ato gjëra që pëlqen Zotit. Nuk e kap dot qëllimin për cilën e ka krijuar Allahu i lartësuar. Nuk njeh dot atributet e Allahut, emrat e bukur të Allahut. Ato që i meriton Allahu nga ato gjëra të cilat nuk i përshtaten madhërisë së Allahut subhanahu wa taala. Pa sa do i mençur jetë njeriu këto detaje nuk i kap dot. Sa do i mençur të jetë njeriu nuk ka kapacitet që të vendosë ligjet të cilat garantojnë dhe vendosin drejtësi. Sa do i mençur të jetë njeriu nuk arrin dot të dallojë në mënyrë detajuar gjëra të cilat mbrojnë normat e larta të sjelljes, moralit, mbrojnë vlerat dhe nga ana tjetër që dënojnë, eliminojnë, luftojnë veset e urta, punët e turpshme. Dhe shikoni ku kanë përfunduar ata të cilët kanë shenjtëruar mendjen njerëzore, që kanë hyjnizuar mendjen. Thon njeriu, mendja e njeriu është Zot. Se njeriu zbërthen gjithçka. Njeriu ka gjithçka. Po të bëjmë pyetjen. Aftësitë e njeriu janë të kufizuara apo jo? Gjithë secili pranon thotë janë të kufizuara. Fuqia e njeriu është më e vogël se sa fuqia e kalit, elefantit, luanit. Po çfarë është fuqia e njeriu në krahasim me fuqinë thjesht të tokës? Shumë e vogël. Po në krahasim me fuqinë thjesht të diellit, shumë e vogël. Po në krahasim me fuqinë dhe energjinë që ka krijuar Allahu gjithësi. Shumë e vogël. Po fuqia e njeriu në krahasim me fuqinë e Zotit nuk është asgjë. Fuqia e njeriu është kufizuar. Të parit e njeriu ka kufi apo jo? Po, ne nuk e shohim dot gjithçka, shohim deri në një hapësirë caktuar dhe ka shumë gjëra që ne nuk i shohim dot. Po të dëgjuarit ka kufi apo jo? Ka kufi padyshim. Po mendja e njeriu, kapaciteti mendor, ka një kufi apo jo? Kafiri thotë s'ka kufi. Kurse muslimani thot ka kufi, kapaciteti njeriu ka kufi. Përderisa të gjitha aftësitë e njeriu kanë një kufi. Është logjike. Nuk arrin njeriu të shohë gjithçka. Kush thot shef gjithçka, gjithë do gjesh budall. Kush thot un arrita të gjej gjithë zërat, çdo gjë, i thon kjo është budall. Ka zëra që nuk ngjohen, ka zëra tani në Amerikë që si ngjojmë këtu. Ka zëra në hapësirë që ne nuk i ngjojmë dot. Po ai që thotë se unë me meni arrit kap gjithçka dhe shpjegoj gjithçka. A dhe ky do të jetë i marr pa pikë dyshimi se aftësitë e njeriu janë të kufizuara. Shikoni pra njerëzit e shkencës dhe të filozofisë se ku e kanë çuar njeriu, çaj lajfitje të madhe. I thon njeriu, dakord,
ti fuqinë e këtë kufizumet, parit, dëgjimin e këtë kufizum, vetë menjen e ke pa kufi. Lëshoje menjen, fol, thuaj, bëjt që të duash. Kështëta hynizojnë vetë vetë. Po njerëzit nuk janë hyni. Njerëzit janë shumë. Zoti është një. Prandaj vëllezër, ai që mendon se orientohet me menjen e vet, është një lloj si një kapiten me anijen në mes të oqeanit. Që thotë se unë kam aftësi mendore, s'kam nevojë për busull, nuk kam nevojë për orientim. E çmonton busullën e hedh ndet. I mbyll dhe dritaret që të mos orientohet me yje se thotë janë shenjë që i ka vënë Zoti. Qa do ndodhë me këtë anije? Do mbytet. Sa doj menë që tjetë kapiteni, ka nevoj për orientim. Ka nevoj për shenja. Po kështu dhe njëriju. Në këtë oqean, mendimesh, idesh, fesh, rrymash, pa një skic, pa një odhërëfyës, pa ca shenja, pa pik dyshimi ka për të humbër. Zoti madhë krijoj gjithësin, e vunin funksion dhe shërbim tonë, dhe na sollën neve këtë gjithësi. Ai nuk mund të na lindte neve pa një udhërrëfyes, pa pikë dyshimi. Dhe kjo është ajo që kanë bërë të dërguarit të Allahut. Kjo kanë bërë pejgamberët e Zotit. I kthehemi pikës tonë. Xhibrili ka sjell jetën më të rëndësishme, që shumica e njerëzve nuk e kuptojnë ç'është kjo jetë, është jeta shpirtërore. Ne kanë ndriçuar mendjet me shpallën që ka sjell. Është meleku që është ngarkuar me këtë pjesë të jetës që është më e rëndësishmja. Është edhe Mikaili, i ngarkuar me rishit e shiut, që jep jetë tokës, toka bëhet e shkret pa rishit e shiut. Israfili është i ngarkuar me jetën pas vdekjes, i frynë surit, për herë dytë edhe qohen njerëzit nga varret, bashkohet shpirti me trupin dhe bëhet jeta edhe një herë. Këta tre melekë janë ngarkuar me jetën atëherë. Prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka përmendur të tre në një hadith ku ka thënë: Allahumma rabbe Gjibrile o Mikaile o Israfil, fatir e semavati o l'ardi, alim e l'gajbi o shahade, ente tahkumu bejna ibadi ke fi makanu fihi jahtelifun. O Allah, Zotit Gjibrilit, Mikailit dhe Israfilit, kryusi qejve dhe i tokës, njohësi i të dukshmes dhe të padukshmes, ti gjykon mes robërve tu në mos marrëveshje që kanë lindur mes tyre. Ihdina li mahtulifa fihi min al-haq bi idhnik. Mozo mua në mos marrëveshjet që u kanë lindur njerëzve në lidhje me të vërtetën, sepse ti udhëzon atë që do për robërve tu në rrugën e drejtë. Allahu lutja na udhëzoft. Këtë lutje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e bante në hapjen e namazit të natës. Pra bëjmë të vesul tek Allahu lërtuar, duke përmendur rububien e ti ndaj tre melekve kryesor, Gjibrilit, Mikailit dhe Israfilit, që janë ngarkuar me jetën, për t'i kërkuar Allahu të lërtuar, ose duke kërkuar Allahu të lërtuar që t'na japë udhëzim, që t'na japë jetë, që t'na japë dritë, subhanahu wa ta'ala. Meleku vdekjes, Melekul maut, kuljet e wafakum, melekul maut, thuaj juve wa merë jetën, wa merë shpirtin, meleku vdekjes, është Ridhuani, meleku i gjennetit, është meleku, meleku kryesori i rojeve të zjarët të gjehennemit, është Munkeri dhe Nekiri, dy melajket që e marrin në pytje njëriu në varë, pra përmendëm emrat e disa melekve. Ndësa meleket e tjerë, emrat e cilve nuk përmendën në Kur'an, apo në hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ne i besojmë në përgjithësi. Dhe pika e katërt është besimi në punët dhe funksionet që kryejnë meleket e Allahut subhanahu wa ta'ala. Meleket kryejnë punë të ndryshme. Është detyrë që të besojmë në mënyrë të shkoqitur ato punë melekëve të cilat përmenden në mënyrë të shkoqitur në Kur'an dhe në Sunet. Për shembull, Xhibrili ka sjell shpalljen, besojmë që Xhibrili ka sjell shpalljen në mënyrë të shkoqitur. Mikaili merret me rreshtet e shiut, Israfili i frynë surit, meleku vdekjes u merr shpirtin e njerëzve. Ka melek të cilët ruajnë njerëzit nga para dhe nga mbrapa, ka melek që shënojnë punët e njerëzve e çmëral.
ka dhe melek që merre me ibadet Allahut subhanahu wa taala, kështu që melekët që përmenden me punët që bëjnë në mënyrë të shkoqur, i besojmë punët e tyre në mënyrë të shkoqur. E ata cilët përmenden në përgjithësi dhe punët e tyre nuk përmenden në mënyrë detajuar, i besojmë në mënyrë të përgjithshme. Vëllezër, melekët janë ushtria më e madhe e Allahut subhanahu wa taala. Melekët janë ata cilët janë ata për cilëve rrjet çdo lëvizje në qiell dhe në tokë. Çdo lëvizje në qiell dhe në tokë vjen nga melekët. Allahu i Lartësuar ka vendos melekët dhe lëvizjet në qiell dhe në tokë vijnë nga melekët. Janë me lajket ata cilët vën lëvizje qejt, tokën dhe çka gjendet atë çka lëviz në mjetyra. Qafirat e kanë zbuluar se ka krijesa të cilat lëvizin, ka rregullsi, ka ligje të gjithësisë. Po ata ndalen vetëm në pamjen e jashtme të kësaj bote, vetëm në anën sipërfaqësore të saj. Mendoj se ligjësia dhe rregulli është i rastësishëm, se nuk ka, domethënë, kush e kontrollon, se kush e bën këtë rregull, kush i vend lëvizje këto gjëra. Në fakt është Allahu i Lartësuar ai i cili ka krijuar, ka organizuar, ka rregulluar gjithçka. A dhe ai vepron në gjithçka subhanuhu teala. Nëse krye familjari vepron familjen e vet dhe rregullon punët e familjes, drejtori në punët e shkollës, drejtori ndërmarrjes dhe punishës në punët e punishës dhe ndërmarrjes, ministri në punët e ministrisë, prisin në punët e qeverisë së kështu me radhë, gjithësinë ka kriju Zoti. Dhe ai që vepron gjithësi, rregullon punët e gjithësisë është Allahu i Lartësuar. Dhe Allahu i Lartësuar ka vënë me lajket, ka caktuar me lajket, i ka ngarkuar me detyra për rregullimin e punëve të gjithësisë. E ka caktuar në mënyrë detajuar punën me lajkëve dhe çdo lëvizje në gjithësi, nuk është kotësi. Nuk është formuar kështu rastësisht. Ka një melek pas çdo rregullsie, pas çdo ligjësie, pas çdo rregulli, pas çdo lëvizje që ndodh në qësi, ka caktuar Allahu i Lartësuar melekët. Qafiri për shembull arrin, e ka arritur ta zbulojnë dhe domthon kjo ka qenë logjikë edhe më herët se avullon ajri, uji avullon, shndrohet në ajër, ngjitet avulli në shtresat e larta, pastaj shndrohet burza uji, formohen rejt, pastaj bëhet edhe shkarkimi i rreshjeve të shiut nga rejt dhe zbret në tokë. Dhe vazhdon ky proces, kjo ligjësi. Ky është një rregull faktikisht, është një rregullsi, është një ligjësi. Ne e pohojmë të fakt. Po amo e veçanta e muslimanit është se nuk ndalet vetëm tek ajo që është e dukshme. Por muslimanin mendja e çon në përfundimin se ky rregull, kjo ligjësi nuk ka ardhur rastësisht. Qafiri, po të thuar se llampa, rrjeti elektrik, stacionet elektrike dhe hidrocentrali janë bërë rastësisht, çfarë thot? Je i marr, thot. S'ka mundësi. Ti nuk je në rregull. Ndërsa vetë, ateistët, të këta janë pakicë faktikisht mes njerëzve, besojnë se ndryqimin tokë është bërë krejtë të rastësisht, dita bëhet krejtë të rastësisht, se energjia për diellet vjen krejtë të rastësisht, se sistemi diellor, sistem do thotë rregullsi, apo jo, ligjë, i rregullt, se dielli, toka, energjia që shiron dielli, atmosfera me cilën ka veshur Allahu i Lartësuar tokën, dhe këto kushte që ka kriju Allahu i Lartësuar për shndërrimin e rrezeve të diellit që vijnë nga dielli, shndërrimin e tyre në dritë, domethënë çka bën që të bëhet dita në tokë, ardhja e ditës me rregull, ky ndryshim më i madh. Dhe ky ndryshim nuk mund të krahasohet me llampën elektrike, me energjinë elektrike që prodhon hidrocentrali. I gjithë kjo ligjësi, domethënë që është mrekulli, është rregull, dita dhe nata vjen me rregull, ndërkohë që drita, domethënë ndonjëherë fiket dhe ndonjëherë ka probleme, kështu më rasti janë punë njerëzore. Dita dhe nata, që është puna e Allahut subhanahu wa taala, vjen krejt me rregull. Si ka mundësi që është bërë rastësisht? A nuk është i marrë që beson se është bërë rastësisht? Patyshim që po. Mirpo ka njerëz që besojnë se ky rregull, kaq i mahnitshëm, kaq i mrekullueshëm, është bërë krejt rastësisht.
Ne besojmë se pas të regulli ka një melek, ka me lajke. Pas reshjeve të shiut, ka një melek që është ngarkuar me reshjet e shiut. Me embrionin e njëriut, zhvillim në embrionit të njëriut, ka një melek. Nuk është punë rastishme. Gjitha etapët e zhvillimit të embrionit, dhe më thënë, janë nga një melek, është një melek ngarkuar nga Allahu subhanahu wa taala që merret me këtë punë dhe e bën një, domethënë, fëmijën nutfa, alaqa, mudgha, pika e farës, pastaj domethënë alaqa, një copë gjaku e mpiksur, pastaj në atë copën e miqit në formën e asaj copës miqit të kafshuar. E kështu me radhë, domethënë vazhdojnë etapat e zhvillimit të embrionit njerëzor, të cilat janë sqaruar në Kur'an, por edhe në hadithe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ka hadithe të cilat tregojnë se ka një melek që merret me etapat e zhvillimit të embrionit. Ka melek që i ngarkuar me malet, malet stabilizojnë tokën. Ka melek që është i ngarkuar me yjet, me planetet. Këto që lëvizin në orbitet e tyre në qiell, padyshim që i kanë ngarkuar Allahu subhanahu wa taala, nuk kanë punë të rastishme këto gjëra. Ka melek që është ngarkuar ka melekët ngarkuar me xhenetin, të cilët janë rojet e xhenetit, janë ke portat e xhenetit, mbjellin xhenetin, shërbejnë xhenetit. Ka melek që janë ngarkuar me zjarrin e xhehenemit, ka rojet të zjarrit e xhehenemit, ka që ndezin zjarrin e xhehenemit, që ushtojnë dënimin qafijave në zjarrin e xhehenemit, janë ngarkuar për dënimin e qafijave në zjarrin e xhehenemit. Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur në Kur'an melekët që i marrin shpirtin njerëzit. Meleku vdekjes dhe ndihmuesit e tij, wan-nazi'ati ghurqa wan-nashitati nashta. Allahu i lartësuar betohet në melekët që marrin qafirave shpirtin përdhunisht, me ashpërsi, dhe në melekët që marrin shpirtin besimtarve me butësi dhe lehtësi. Ka thënë, wan nazi'ati gharqa, wan nashitati nashta, was sabihati sabha, dhe në melekët cilët lëvizin, qarkullojnë, duke zbritur nga qiellin tokë dhe nga toka për në qiell, zbresin melek ditën dhe natën, dhe takohen në namazin e sabahut dhe namazin e ikindis, siç ka treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith të saktë, shënuar në Sahihun Buhari, dhe të muslimit jeta aqabun fikum malaikatu bil leili wan nahar wa yajtami'un fi salati al fajr wa salati al asr fiyas'adu alladhina batu fikum fiyas'aluhum ar rabb wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum ibadi fiqulun ataynahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Ndrohen tek ju melajket ditën dhe natën, në takon namazën sabatët i këndis, në gjithën e të cilët kanë qenë tek ju, dhe Allahu lartësuar i pyt, edhe pse Allahu lartësuar di më mirë gjendjen e robërve se sa melajket, i pyt, të cilat robërit e mi, thonë, i lam, kur shkuam i gjendë duke falë namazë, dhe kur i lam për sëri duke falur namazë. Vësabihati sebha, fesabihati sebha, dhe melekët të cilët betohet Allahu gjithashtu dhe në melekët të cilët u akalojnë shejtanve me shpalljen që u çojnë pejgamberëve. Shejtanët përpiqen të dëgjojnë vjedhurazi, lajmet, urdhrat dhe shpalljen që melekët u sillin pejgamberëve. Por melekët u akalojnë aty, siç tregon Allahu lartësuar në këtë ajet Kur'an, fel mudabbirati amra. Dhe Allahu lartësuar betohet dhe në ata të cilët zbatojnë urdhrat e Allahut të lartësuar në gjërat për cilat i ka ngarkuar Allahu në qërë për regullim në punëve të krijesave. Pra, fjalë për fjalë, ajeti mund përkthehet, Allah, fel mudabbirati emra pasha regulluesit e punëve. Kush janë regulluesit e punëve? Melekët. Pa, nuk është Allahu ai që regullon punët, po. Por melekët i regullojnë me urdhër të Allahut. Kush janë regulluesit e punëve, me urdhër të Allahut janë melekët. Kjo ajet tregon se punët e gjithësisë me urdhër të Allahut i rregullojnë melekët. Rreshjet e shiut, energjinë që vjen nga dielli, lëvizjen e diellit, lëvizjen e hënës, lëvizjen e tokës, malet,
zhvillimin e embrionit njerëzor, njerëzit, tjetër, lëvizjet e yjeve dhe planeteve në hapsirë, për gjitha këto e ka ngarkuar Allahu subhanahu wa taala me lek, domethënë nuk janë kotësi këto gjëra. Fel mudabbirati amra, ajeti është i përgjithshëm. Allahu i lartuar thot gjithashtu në surën Dhariyat, wa dhariyati dharwa, fel hamilati wiqra, fel jariyati yusra, fel muqassimati amra, inna ma tu'aduna li sadiq wa inna ad-din la waqi'. Fel dhariyati dharwa. Pasha erat të cilat lëvizin dherin dhe krijojnë plumën. Pasha ret të cilat bartin ujë, të rënduara me ujë, bartin ujë shumë. Felgjarjat jusra, pasha anije që me lehtësi lundrojnë në detë. Pasha me lajket, të cilët ndajnë atë që ka caktuar Allahu lartuar për njerëzit. Fel muqassimati amra, Allahu ka bo paracaktimet, ka bo planifikimet dhe ka ngarkuar me lajket për zbatimin e urdhrave ti. Duhën, Allahu lartuar ka paracaktuar, ka planifikuar gjithë shka dhe vijen zbatim gjarat. Me lajket zbatojnë urdhrat e Allahu të lartuar, do bëhet embrioni njerëzor, do bëhet njeriu kështu me radhë, përse shkruhet kur i fryhet shpirti, kur plotësohen 4 muaj, i shkruhen punët që do të bëj, mjetet e jetesa, fati, fatzi ose fatlum. Të gjitha këto gjëra i shkruhen siç është përmendur në hadithe të Muhamedit ose të cilat i kanë përmendur këtu, por edhe ju duhet i keni lexuar ose duhet i keni dëgjuar dhe në vende të tjera. Fel muqassimati amra. Allahu i lartësuar gjithashtu thot për melekët në Kur'an: wal mursalati urfa, fel asifati asfa, wal nashirati nashra, fel fariqati farqa, fel mulqiyati dhikra. Pasha rejt, pasha erat të cilat vin njëra pas tjetës. Fel asifati asfa, pasha rejt e stuhishme, shkatruese, cilat sjellin shkatrim. Pasha wa nashirati nashra, pasha meleket të cilët shpërndajnë rejt me urdhët e Allahut që të binë rreshtet e shiut atje ku dëshiron Allahu i lartësuar. Fal fariqati farqa, pasha meleket të cilët sjellin shpalljen dhe bëjnë ndarjen e të vërtetës nga të pavërteta, e halalit nga harami. Fal mulqiyati dhikra, meleket cilët zbresin me urdhët e Allahut të lartësuar dhe bëjnë ndarjen e të vërtetës nga e pavërteta, të mirës nga e keqja. Kjo është el fel fariqati farqa, fel mulqiyati dhikra. Dhe Allahu i lartësuar betohet dhe në meleket të cilët u japin ose u sjellin shpalljen pejgamberëve. Udhran au nudhra, si justifikim nga Allahu i lartësuar, si arsyetim apo si paralajmërim nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu pashtu thot në Kur'an duke përmendur punët e melajke: wassafati saffa, fazzajirati zajra, fattaliyati dhikra, wassafati saffa. Pasha meleket të cilët rreshtohen duke i bën ibadet Allahu të lartuar. Meleket rreshtohen tek Allahu dhe i bëjnë ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj dhe Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith: ela tasuffuna kama tasuffu al-mala'ikatu ila rabbiha, qalu wa kayfa tasuffu al-mala'ikatu ila rabbiha, qala yutimmuna as-sufufa wa yatarasuna fi as-saff. Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith të vërtetë: a nuk po rreshtoheni në rreshtat e namazit, a nuk po i bëni safet të drejtë, të ngjeshur, ashtu sikur se i drejtojnë rreshtat me lajket tek Zoti i tyre? Thanoj dërkuar Allahut: e si i bëjnë me lajket rreshtat tek Allahu i lartësuar? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tha: ata i plotësojnë rreshtat dhe ngjishen në rresht. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur një hadith
veçoritë e ummetit tonë, hadith që ka shënuar Muslimi, dhe ndër të tjera ka përmendur dhe faktin se rreshtat tonë namaz janë të ngjashëm me rreshtat e melajkeve në qiell kur i bëjnë ibadet Allahu subhanahu wa taala. Ky është kuptimi i hadithit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë was-safati saffa faz-zajirati zajra. Dhe betohen me melekët të cilët bëjnë lëvizjen dhe shpërndarjen e reve, dhe në melekët të cilët lexojnë dhikrin, lexojnë Kur'an, lexojnë Kur'anin, librin e Allahut subhanahu wa ta'ala, fataliyati dhikra. Melekët vëllezër, ka melekët cilët mbajnë arshin Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahu lartuar ka thënë në Kur'an, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania. Atë ditë, në ditën e gjykimit, pra arshin Allahut lartuar kanë për ta mbajtur 8 melek. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith, udhina li an uhaddisa an malakin min hamalatil arsh ma baina shahmati udhuni ila atiqi mesiratu 70 ama. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mua thot më është dhënë leje që të flas për një melek prej bartës dhe të arshit të Allahut të lartësuar. Distanca ndërmjet bulzës së veshit të njërit për tyre dhe supit të ti është sa distanca që mund përshkohet në 70 vite, ose khafakanit tajri 70 sene. Allahu natura ka përmen, ka folur në Kur'an për hamelatul arshi, sa ata bëjnë lutje për besimtarët, madhrojnë Allahun, i bëjnë tesbih Allahun subhanahu wa ta'ala. Ka thënë Allahu në Kur'an, yahmiluna al-arsha, bajn arshin e Allahut subhanahu wa ta'ala, bajn arshin e ti. Këtë cilësi Allahu subhanahu wa ta'ala të melekëve, pra të bardhëve të arshit, e ka përmendur në surën Ghafir. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. Ata cilët mbajnë arshin e Allahut të lartësuar, dhe ata cilët ndodhen rreth ti, rreth arshit të Allahut të lartësuar, e madhrojnë Allahun, besojnë se Allahu është i pastër nga të mëdhtë të mangësit, i bëjnë tesbih Allahut, e lavdrojnë Allahun subhanahu wa ta'ala, i besojnë atij dhe kërkojnë falje për besimtarë, duke thënë, Zoti ju në ti ke përfshirë gjithçka me mëshirën tënde, ke përfshirë gjithçka, faghfir lil ladhina tabu, falë ata cilët janë kthyer me tobë, me pendim tek ti, dhe që kanë ndjekur rrugën tënde. Allahu i lartuar ka përmendur në Kur'an, wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu as-safun wa inna lanahnu al-musabbihun. Duke folur për melekët, Allahu i lartuar ka përmendur në Kur'an se ata kanë thënë, çdo njeri prej nesh ka një pozitë në qiell ku i bën ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne jemi të rreshtuar në ibadet ndaj Allahut i lartuar, o ma minna wa inna lanahnu as-safun, dhe ne i bëjmë tesbih Allahu. Tesbih do të thotë thosh subhanallah. Subhanallah do të thotë i pastër dhe i dhirë është Allahu i lartuar nga të mëdhtë dhe mangësitë. Besoj subhanallah do të thotë usabbihullaha tesbihan. Pra besoj se Allahu i lartuar është pa të mëdhtë, se ai është i përkryer, se ai është i pastër nga të mëdhtë dhe mangësitë. Melekët i bëjnë tesbih Allahut subhanahu wa ta'ala. Melekët i bëjnë tesbih dhe ibadet Allahut, dhe ata nuk lodhen. Ata nuk plogështohen, nuk mërziten duke i bërë ibadet Allahut të lartësuar. Wa lahu man fis samawati wal ardi wa man 'indahu la yastakbiruna 'an 'ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun. Allahu lartësuar thot në Kur'an, për Allahun është kushdo në qiell dhe në tokë. Dhe ata cilë ndodhen të kaji në qej,
nuk tregojnë kryelartësi ndaj ibadetit tij, nuk bëjnë kryelartësi me nimasi, bëjnë ibadet Zotit. Ka njerëz që janë më në mëdhej, nuk i bin sejdë Allahut, nuk falin namaz, nuk i bëjnë ibadet Allahut. Sa melekët nuk bëjnë me nimasi, po i nështrohen Allahut, i përulen Zotit, madhrojnë Allahun, i bëjnë ibadet Zotit subhanahu wa taala. La yastakbirun an ibadati wa la yastahsirun. Dhe nuk mërziten duke i bëjë ibadet Allahut subhanahu wa taala. Yusabbihuna al-layla wan nahar. Ata i bëjnë tesbih Allahut lartuar, tesbih do të thonë subhanallahu. Ditë dhe natë dhe nuk plogështohen, nuk dobësohen. Vetëm i bëjnë ibadet Zotit, vetëm i bëjnë tesbih Allahut lartuar. Ka thënë gjithashtu Allahu lartuar në Kur'an, innal ladhina 'inda rabbika innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an 'ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Ata cilët gjenden tek Zoti yt, me shejtë tek Zoti yt, prap me lekët, nuk të regojnë me një malësi nda i badetit të Zotit. Ata i bëjnë të smiha ti. Dhe vetëm ati i bëjnë sejshde. Fejnis të këveru, felledhina inda rabbike, ju se bihu në lëmu billejle vë nahari, vë humlajis amun. Nësa ata të regojnë me një malësi, dhe nuk i bëjnë i badet Allahot, nuk i bëjnë sejshde, nuk falin namaz, dhe ka plort një, ka shumë një si të janë kryelart, janë me një mëdhej, e ndjejnë për uri që ti falin Allahot, madhrojnë Zotin, ti lutën Allahun subhanahu wa taala. Melekët nuk janë të tillë. Ka thënë Allahu Kur'an fa in istakbaru falladhina 'inda rabbik. Nëse ata tregojnë me nimasi, ata cilët ndodhen tek Zoti yt, i bëjnë tesbih Allahut ditë dhe natë dhe nuk mërziten. I bëjnë gjithnjë tesbih Allahun subhanahu wa taala. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ne ka folur në një hadith të saktë për numrin e madh të melekëve të cilët hyjnë në Beitul Ma'mur çdo ditë. Hyjnë në të, bëjnë ibadet, dalin dhe nuk kthehen më. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pasi kaloi, u ngjit në qiellin e 7, aty shikon Beitul Ma'mur. Qala thumma rufi'a bi ila al-Beitul Ma'mur. فَإِذَا هُوَ يَدْخُلُهُ كُلَّ يَوْمِ سَبْعُونَ أَلْفَ مَلَكٍ ثُمَّ يَخْرُجُونَ فَلَا يَعُودُونَ إِلَيْهِ آخِرَ مَا عَلَيْهِمْ. Ka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, pastaj thot, unë të ngjita dhe arrita të shikoja Bejtul Ma'murin. Thot, pra më shfaq Bejtul Ma'mur. Vrejta thot se aty në Bejtul Ma'mur çdo ditë hynin 70,000 melek, dilnin dhe nuk ktheheshin më. Në hadithin e Abu Dharrit radhiyallahu anhu, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Attati as-sama' wa huqqa laha an ta'itta ma fiha mawdi'u arba'i asabi' illa wa malakun sajidun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala." Thot qeli lëshon zë, rënkimi, ofshame nga kesa që ka. Dhe është dhe me të drejtë bën këtë gjë. Thotë në çdo katër gishta në qiell është një melek që ka vendosur ballin në sejdë për Allahun subhanahu wa taala. Në çdo katër gishta ka një melek në qiell që i bën ibadet Allahut dhe që i jep një hapësirë shumë më e madhe se sa toka. Pra ushtria që i bën ibadet Allahut, krijesa që i bën ibadet Allahut të lartësuar, janë një numër aq i madh saqë ne nuk mund ta kufizojmë, nuk e perceptojmë dot. Gjithta i bëjnë ibadet Allahut subhanuhu te. E ç'është njeriu që tregon me mëmësi, tregon kryelartësi e nuk i nështrohet Allahut, nuk i përulet Zotit, nuk i bën ibadet Allahut subhanahu wa taala. Fjala me lekjun rabet të thotë i dërguar. Dhe melekët janë ndërguar për zbatimin e urdhrave të Zotit. Për çun vend ato me cilin i ka ngarkuar Allahu subhanahu wa taala. Ata nuk e kundërshtojnë Allahun. Ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Ata kanë frikë Zotin e tyre që është mbi ta dhe bëjnë atë për cilin urdhërohen. Po ashtu Allahu ka thënë në Kur'an, la ya'sun Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ata nuk e kundërshtojnë Allahun subhanahu wa taala për urdhrat që u jep. Dhe bëjnë atë për cilën urdhrohen. Po ashtu Allahu ka thënë në Kur'an, la yasbiqunahu bil qawli
wa hum bi emrihi ya'malun. Melekët nuk flasin vetëm me lejen e Zotit, me urdhët e Allahut të lartësuar. Dhe ata i zbatojnë gjërat, i kryejnë punët vetëm me lejen, me urdhrin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala për melekët ka folur në shumë ajete të Kuranit, për shembull ka përmendur krahas emrit vet. Amen al-Rasulu, bi unzil ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullu amana billahi wa malaikatihi. Të gjithë i besojnë Allahu dhe melekëve tij. Shahid Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Allahu dëshmon se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç tij, por dhe melekët, edhe dietarët dëshmojnë se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë veç Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra ka përmendur melekët krahas emrit të tij, krahas dëshmisë të tij subhanahu wa ta'ala, që tregon gradën, pozitën e lartë të melekëve tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu lartuar ka përmendur në Kur'an se melekët zbresin, melekët do të thonë zbresin tokë me shumicë, siç ka përmendur në surën Qadr. Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur se melekët kanë gradë të lartë tek ai, la yasma'una ila al-mala'i al-a'la. Ata nuk arrin që të dëgjojnë vjedhur azi. Melekët, parin e lartë, i ka quajtur paria e lartë. Allahu lëtu e ka quajtur gjithashtu në Kur'an të nderuar, të devotshëm, të kushtuar ndaj ti. Kiramin barara. Kiramin barara. Ata janë të nderuar dhe barara, të devotshëm, të kushtuar ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu Zotuar ka përmendur në Kur'an se melekët, se ai dhe melekët bëjnë salavat, lavdrojnë besimtarët. Inna Allahe wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahu dhe melekët bëjnë salavat Muhammedit, ose do të thonë që lavdrojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran katira wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli 'alaykum wa malaikatuhu. Është Allahu lëtua i cili u lavdron juve, por dhe melekët e ti. Pra salavatën e ka përmendur salavatën e melekëve, bashkë me salavatën e ti, subhanahu wa ta'ala. Këto që përmenda, pa dyshim të regojnë pozitën dhe gradën e lartë melekëve tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në mjaft hadithe ka folur për melekët dhe disa prej haditheve ne i përmendëm gjatë mësimit tonë. Në mësimet e ardhshme ndoshta do të kemi mundësi që të përmendim hadithe të tjera të cilat flasin për melekët e Allahut subhanahu wa taala. Tashmë do të flasim për pejgamberët. Besimi në pejgamberët e Allahut të lartuar është një prej shtyllave të besimit. Pa besimin në pejgamberët e Zotit, njeriu nuk quhet musliman. Besimi pejgamberit e Allahut të lartësuar përfshin 4 pika. Së pari, besimin në faktin se mesazhi i tyre është i vërtetë nga Allahu i lartësuar, se ata janë të dërguar nga Allahu i lartësuar. E dyta, besimin në emrat atyre që përmenden me emër. E ata që nuk përmenden me emër i besojmë në mënyrë të përgjithshme. Janë mjaft pejgamberët të cilët janë përmendur me emrat e tyre në Kur'an. Katër prej tyre janë pejgamberët më të mirë që quhen ulul azm, pesë prej tyre janë pejgamberët më të mirë që quhen ulul azm min ar-rusul, pejgamberët e vendosur në punë të fesë, mjaft të rënjosur, mjaft të vendosur. Allahu lartuar ka thënë për ta në Kur'an, ka përmendur në bashkë, domethënë në disa vende në Kur'an. Për shembull Allahu lartuar thot: "Wa idh akhadna min an-nabiyyin mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam." Kujto kur ne u morëm besën pejgamberëve për përcjelljen e mesazhit tek njerëzit. E morëm prej teje, prej Nuhit, Ibrahim, Musaj dhe Isaj të birit të Mërjemës. Ne morëm për tyre një bezë të fortë, sigurët. Pra Allahu lartuar këtu ka vequar mes pejgamberve Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ku thot minke,
Nuhun, Ibrahimin, Musain dhe Isain, që janë pesë ulul azm në rusul. Pashtu Allahu në turi ka përmendur këta pesë dhe në event tjetër në Kur'an, në surën Shura, ku thot, shëra alekum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, o ma wasajna bihi Ibrahimu, o Musa, o Isa, en aqimu ad-dina, o la të të farraku fi. Edhe në këta jetë, Allahu në turi ka përmendur këta pesë pejgamberët cilët janë më të mirët. Atëherë pika e dytë pra është besojmë dhe pejgamberët, besojmë në emrat e tyre që përmendën me emra. Ata që nuk përmendën me emra, i besojmë përgjithësi. Disa nga pejgamberët, Allahu lartësuar e ka treguar emrat e tyre dhe tregimet e tyre. E mjaft pejgamberët tjerë, Allahu lartësuar nuk na ka treguar emrat dhe as tregimet e tyre. Allahu lartësuar ka thënë në Kur'an: "Wa rusulan qad qasasnahum 'alayka min qablu wa rusulan lam naqsusuhum 'alayk." Ka të dërguar të cilët ne ti kemi të rëguar ty më përpara dhe ka të dërguar të cilët ne nuk të kemi të rëguar ty. Pra emrat e tyre, por as të rëgimet e tyre nuk ti kemi të rëguar. Ola ka dërsen në rusulen min kablike, min hum men kasas në alejk, o min hum men lem në kësus alejk. Po ashtu Allahu në lecuar ka thënë në Kur'an, ne kemi dërguar të dërguar para teje. Ka të dërguar që ti kemi të rëguar ty, por ka dhe të dërguar të cilët ne nuk ti kemi të rëguar ty. E treta është besimi në lajmet e pejgamberëve. Lajmet e vërteta të tyre. Të gjitha lajmet që na vijnë nëpërmjet Kuranit janë të gjitha të vërteta. Lajmet që vijnë hadithet e sakta të Muhamedit (s.a.s.) janë të vërteta. Nëse lajmet që vijnë nëpërmjet librave të hershëm, Teuratit, Injilit, Zeburit, librave që kanë duaritarë të librit, nëse përputhen me ato që përmendën Kurani janë të vërteta. Nëse bien ndesh me ato që përmendën në Kur'an, pa hadithet e Muhamedit (s.a.s.) janë pa vërteta, e nëse nuk konfirmohen, por as nuk mohohen në Kur'an dhe Sunet e Muhamedit (s.a.s.), ne heshtim ndaj tyre se ndoshta mund të jenë vërteta dhe mund mohojmë diçka që është e vërtetë. Por nga ana tjetër, nëse besojmë se të vërtetë ndoshta nuk është e vërtetë dhe kemi besuar pastaj diçka që nuk është e vërtetë, prandaj nëse nuk përmenden lajmet që përmenden në Teurat, në Injil, në librat që janë duar të ithtarëve të librit, as me mohim dhe as me pohim në Kur'an dhe në Sunet, ne heshtim, as nuk i mohojmë dhe as nuk i pohojmë. Dhe në fakt, ky është edhe udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në një hadith të sakt. Dhe pika e fundit është zbatimi i legjislacionit të dërguarit të librit fundit, ose dërguar i fundit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i fundit për njerëzit dhe gjithë njerëzit kanë detyrë që të zbatojnë legjislacionin e tij, të kthehen atij, të referohen atij, të vënë në zbatim ligjin e tij sallallahu alaihi wasallam. Shariati i fundit është shariati i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ne kemi detyrë që zbatojmë shariatin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po. Mm-hmm.
besimin librat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Çdo pejgamberi Allahu lutur i ka dhënë libër. Por me në lidhje me librat e Allahut rasul duhet besojmë katër gjëra. E para, që janë librat shpallur nga Allahu, janë libra hyjnor. E dyta, besojmë me emër ata libra që përmendën ndashtu siç janë me emrat e tyre, siç është Taurati, Injili, Zeburi dhe Kurani. Kurani është libri që i shpalli Allahu i lutur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa librat e tjerë ose janë edhe fletët që Allahu i lutur i shpalli Ibrahimit, Suhuf Ibrahim. Allahu ka thënë në Kur'an, Suhuf Ibrahim wa Musa. Në fletët e Ibrahimit dhe të Musait. Ato që përmendën në surën A'la, pra Allahu i lutur ka përmendur dhe në fletët e Ibrahimit edhe fletët e Musait. Ndërsa ato që nuk përmenden me emër në Kur'an apo sunet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, librat nuk përmenden me emër, i besojmë në përgjithësi. E dyta, e treta, besojmë lajmet që përmbajnë librat e Zotit subhanahu wa taala, por duhet kemi parasysh atë shkoqitën që përmend pak më përpara. Dhe e katërta, zbatojmë realizacionin e librit fundit që Allahu i lartësuar ja shpalli të dërguarit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, se realizacioni i Kuranit ka abroguar realizacionet e hershme. Wa anzalna ilayka al-kitaba musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitabi wa muhaiminan alayh. Librat hyjnor janë vërtet, kanë sjellë vërtetën, dritën, shërimin dhe sqarimin. Kanë bërë udhërrim. Dhe ne besojmë se librat hyjnor kanë sjellë vërtetën, kanë bërë sqarimin. Janë shërim për njerëzit. Pa librat hyjnor, njerëzit janë në errësirë, janë humbje, janë në rrugën e shtrembur, janë në smundje të dyshimeve, dilemave. Prandaj Allahu i lartësuar ka theksuar në Kur'an se librat kanë sjellë të vërtetën, librat hyjnor kanë sjellë të vërtetën. Allahu i lartësuar ka sqaruar në Kur'an se librat që u shpallën pejgamberëve janë libra hyjnor, të shpallur prej tij, të zbritur prej tij subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar ka përmendur në Kur'an se pasi u përçan njerëzit, Allahu dërgoi pejgamberët me të vërtetën, pra me librat hyjnor, të cilët kanë treguar vetë se të vërtetën. Allahu i lartësuar ka përmendur në Kur'an për Kur'anin se atij nuk i vjen e pavërteta. Nuk ka diçka të pavërtet, nuk ka kontradiktë dhe mosmarrveshje. E felaje të dëbërun e Kur'an, vëllë u kanë minë indi gajrillah, le vëgjëdu fihi ikhtilafën këthira, kanë në nasë ummeten wahideten, fe ba'atë Allahun nëbijin e mubashirin e mundhirin, wa enzële ma humul kitabë, bil haqqë li jahkumë bëjnë në nasë fi me ikhtelefu fihë, wa innahu la kitabun aziz la yatihi al batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa al haqqo wa yahdi ila siratil azizil hamid. Sa ajo që u shpall nga Zoti yt është e vërteta, al haq, dhe që udhzon për në rrugën e gjithfuqishmit, të lavdishmit, të lavdruarit subhanahu wa taala. نزل عليك الكتاب بالحق وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس نزل عليك الكتاب بالحق. الله لا تو تشبالي تو قرآن من الورتيت الله لا تو كتل تو قرآن شي دريت قد جاءكم من الله نور يكاردون الله لا تو دريت ذا ليبري تشارت Aminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna, besoni Allahut, të dërguarit e tij dhe dritës që ne e shpallëm, kështu thot Allahu i lartësuar në Kur'an. Allahu i lartësuar ka cilësuar si shërim dhe këshill, ja juhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, o njerëz,
ju ka ardhur këshill nga Zoti juaj dhe shërim për atë çka gjendet në gjoksë, shërim për dyshimet, për dilemat, për smundjet e nefsit. Kul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Thuaj, Kurani për besimtarët është udhëzim dhe shërim. Është shërim për gjithçka. Tibyana li kulli shay. Allahu lartuar sqaron në Kur'an se libri është sqarim për çdo gjë. Të gjitha këto pra janë këto gjëra i përmbajnë librat hyjnor. Përmbajnë vërtetën, tregojnë vetë se të vërtetën. Udhëzimin nuk kanë mos përputhje, nuk kanë gabime, s'kan të meta librat hyjnor. Po librat e hershëm kanë ndryshuar dhe prandaj kanë gabime e probleme. Kurani është libër pa ndryshueshëm dhe gjithçka që ka Kurani është saktë e vërtetë. Sqaron gjithçka. Është këshillim, është dritë, është shërim. Elus Allahu subhanahu wa taala që ti bëj të dobishme këto që dëgjuam. Elus Allahu lartësuar që ta bëj librin e tij për ne shërim për smundjet tona. Drit për zemrët dhe mendjet tona, jetë për shpirtrat dhe trupat tanë. Elus Allahu lartësuar që të na mësoj të dallojmë vërtetën nga pavërteta, të mirën nga e keqja. Elus Allahu subhanahu wa taala që Kur'anin ta bëj argument për ne dhe jo kundra nesh ditën e gjykimit, ta bëj prisin dhe udhëheqësin tonë për xhenet, edhe jo shtytësin për nxjarrjen e xhehenemit. Walhamdulillahi rabbil alamin. Falim namazin, inshallah. Pastaj kush ka një pyetje, mas namazit.